Shumica e anëtarëve në Këshillin e Prokurorëve Publik pajtohen se Markus Vrlevski funksionin e ka ushtruar në mënyrë të papërgjegjshme, ndaj propozimit të qeverisë për shkarkimin e tij ata u shprehën pozitivisht, që sot mendimi i arsyetuar shkurtimisht do t'i dorëzohet qeverisë. Ndoshta u shpreh në superlativ për prokurorin, ndërsa përsëri do të them se ai është prokuror i mirë. Këtë mendim e ndan edhe shumica e anëtarëve të Këshillit. Kur qeveria propozon shkarkimin e tij, Këshilli duhet të prononcohet pozitivisht apo negativisht në afat prej 15 ditësh. Ne këtë e bëm që sot. Sapo Zaev e mori detyrën e kryeministrit, menjëherë kërkoi dorëheqjen e Zvrlevskit, por pasi kjo nuk ndodhi, qeveria filloi procedurë për shkarkimin e tij. Për prokuror shtetëror të ri, qeveria duhet të marrë mendimin e Këshillit të Prokurorëve Publik, ndërsa qëndrimi i tij personal është që prokurori i ri të vijë nga radhët e ekspertëve. Qëndrimi im personal është që prokurori publik të jetë ekspert të cili do t'i besonin të gjithë qytetarët e Maqedonisë, jo ne politikanët, jo ju gazetarët, por qytetarët dhe në të shohim për kushtimin profesional në mbrojtjen e kushtetutës dhe të ligjeve. Pasi propozimi për shkarkimin e Zvrlevski do të mbërri në kuvend, pritet të caktohet seancë ku si pikë e rendit ditor do të shtrohet shkarkimi i Markus Zvrlevskit, për çka nevojiten 61 vota. Nëse propozimi kalon, Zvrlevski do të largohet nga funksioni 2 vjet para skadimit të mandatit.